Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Heidi dhe Romeo janë çifti më i përfolur i momentit. Ata u njohën brenda shtëpisë së famshme, ku lidhjen e tyre po e vazhdojnë dhe mëtej. Por Heidi dhe Romeo kanë vendosur të qëndrojnë larg zhurmës mediatike dhe angazhimeve profesionale. Siç bëhet e ditur nga burimet, çifti, romancat e cilëve lindi nga formati shtëpisë së famshme, kanë vendosur të bashkëjetojnë. Dyqë janë vendosur në një apartament ku po jetojnë vetëm, teksa planifikojnë pushimit e tyre këtë verë. Pavarësisht kërkesave dhe ofertave të shumta, Heidi dhe Romeo kanë qëndruar larg angazhimeve profesionale deri tani duke u dedikuar njëri tjetrit. Nga anë tjetër, Heidi ka thënë jo ofertës së Manushit për të prezantuar një super program që do të nisë dedikuar kampionatit evropian të futbollit. Megjithatë, ajo shpreh se është e gatshme të vinë në ekran si moderatore, kështu që do të na duhet të presim shtatorin për të parë se në çfarë formati do të vijë ajo për publikun.